Njëri nga sportet më të shëndetshëm llogaritet të jetë noti. Tashmë notuesit shqiptar nga Shkupi kanë klubin e tyre ku mund të stërviten dhe të garojnë në garat kampionale. Klubi Noti, që është antari Federatës së Notit në Maqedoni, është duke zhvilluar stërvitjet në pishinën Mladost, në lagjen Karposh me djelmoshët e vegjel dhe me ata më të rriturit. Po jam shumë i kënaq. Ofron kushtet mira, ushtime të rregullta, gjithçka që nevojitet. Njerëz është vetë zhvillimin, do shta më vonë pjesë marrjen në garat shumë ta vendet para. Unë jam Aida Ahmeti, jam shumë e kënaqur që ushtrojnë në Noti. Unë jam Fjolla Amiti, jam 8 vjeqare dhe jam e kënaqur shumë që ushtroj të kënoti 3 herë në jaftë. Ambicjet e ekipit janë që nga radhët e veta të nxjerrë notues cilësor të cilët do të jenë prezantues të denjtë të shqiptarëve në këtë sport. Klubi është duke punuar pa ndërprerje dhe atë 3 herë në javë dhe tashmë ata janë të gatshëm për të filluar garat kampionale. Kemi marrë pjesë në kampionatin veror të Maqedonisë. Tash jemi në përgatitje ende për kampionatin dimëror. Dhe mitingjet tjera që kanë notë. Ambicjet janë klarta, vazhdojmë, përqëndrojmë sa ma shumë. Dhe kemi kampiona për të klubu. Kontratën me pishinën qëndronë, kemi kontratë të rërë njoftë, atë pagujmë me, ne pagujmë, jo federatat, faktisht na imi antarë federatës. Zyrtarisht jemi, mirë po me dokumenta alo endes jemi. E tash pagesa bëhet në përmes antarë. Klubi Noti punon pa mbështetje financiare, i vetmi burim i fondeve është antarësimi i të rinjëve, kushtu që tani, kur klubi po tregon suksesin e vetë, shpreson që do të ketë ndonjë sponsor i cili do të ofrohet me klubin e vetëm shqiptar të Notit. Numri antarëve që stërvite në këtë klub të Notit është diku rreth 50, ndërsa antarësimi është i hapur në çdo kohë.